Në komunën e Kërçovës, procesi zgjedhor deri në ora 17 është zhvilluar në mënyrë të qetë dhe pa ndonjë incident më të theksuar. Drita Ahmeti Abedini nga Komisioni Komunal Zgjedhor thotë se dalja e qytetarëve në zgjedhje deri në ora 17 është 45.57%. Deri tani është zhvilluar në rregull, nuk kemi pas asnjë vritje, gjithçka është normale, si çdo vit të kaluar, ashtu edhe në këtë vit. Dalja deri tani është 45.57%, gjithsej 23.226. Të drejtën e votës e ka shfrytzuar edhe lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në fshatin e tij në Zajas. Uroj në radhë të parë që këto zgjedhje me shumë rëndësi për Republikën e Maqedonisë së Veriut të shkojnë në një proces të rregullt, të marrë të drejtë, të pranueshëm për gjitha palëvet. Janë zgjedhje të rëndësishme jo për nga karakteri lokal, po edhe për nga karakteri politik. Përgjegjësia kryesore mbi tërë procesin bie mbi ekzekutivin e vendit, mbi qeverinë. Besoj që qytetarët do i përgjigjen si proces, po edhe si rëndësi që kanë këto zgjedhje. Kështu që uroj që jo mas miri, sepse zgjedhjet dhe standardi që ushtrohet në zgjedhje janë pasqyra vetë shtetit, është shkalla që arrihet në demokraci, dhe mbi të gjitha uroj që të gjithë me përkushtim të punojnë sot, që të kemi një proces të drejtë. Unë mendoj që jo vetëm koment, por historikisht shqiptarëve u kanë përgatit Gratska, u kanë përgatit raste që t'i përçajnë mes vetit, të përhapin defetizëm, të përhapin mosbesim, dhe kjo është një akt sa i turpshëm, atë që thë qyqar, sepse 2 ditë, 3 ditë para zgjedhje nuk bëhen si montime, kësi paraqitje. Dhe mendoj që shqiptarët janë të vetëdijshëm historikisht për shtytjen që u kanë bërë, që t'i përçajnë me njëri tjetrin, dhe sot më shqiptarët nuk janë të para 170 vjetërsh që në lloj shpifjesh i shtinin deri edhe në vllavrasje. Mendoj që nëse kanë nga friga dhe kanë sill forca policore, e kanë kot, sepse ne nuk jemi të interesuar të shkaktojmë asnjë problem, asnjë ekses. Ne nuk kemi nevojë të rrezikojmë fitoren e fituar, dhe nëse dikush ka interes të ndikojë në proces me mjete jo demokratike, mas paktu jemi ne ata, sepse fryma kombëtare është nivel, vota kombëtare është definuar dhe e betonuar, të gjitha sondazhet në nxjerrin fitimtar, pse të rrezikojmë fitore të fituar. Ne nuk luftojmë për pushtet, ne tërë veprimtarinë 23 vjeçare e kemi bërë për shtetin e kemi shpije në NATO, shteti duhet shpije drejt antarësimit në Bashkimin Evropian,
Ne kemi qenë dhe mbetemi idealizotës të vërtet të marrëveshjes së Ohrit, të krenarisë së shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne jemi të përkushtuar në jetësimin dhe materializimin e marrëveshjes së Prespës, marrëveshjes për fqinësi të mirë. Janë 3 shtyllat kryesore: marrëveshja e Ohrit, që përmes Ohrit shkohet në Europë, marrëveshja e Prespës dhe marrëveshja për fqinësi të mirë. 3 shtylla të stabilitetit, të vendit e të rajonit, 3 shtylla që na shpihen ne drejt përmirësimit edhe të ekonomisë së vendit, drejt një stabiliteti dhe pajtimi dhe relaksimi të marrëdhënieve me fqinjet. Kështu që për ne këto janë çështjet më me prioritet. A mund të zgjedhin këto zgjedhjet lokale, zgjedhjet parlamentare? Sigurisht, thash edhe në fillim të zgjedhje dhe të karakterit sa lokal, po aq rëndësi kanë dhe politike. Për pritshmëritë e këtyre zgjedhjeve për televizionin Uskana folën edhe disa nga qytetarët. Po, sa që kom përcjell, unë edhe mram kom qenë këtu, kom pa, edhe sot kom qenë gati në teren, kom përcjell. Jo vetëm unë si gurbeqar, po kanë erë shumë gurbeqar nga mërgimi, duke përfshirë prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Zvicrë, Gjermanisë, mos përmes kanë erdhur për një obligim, thamë kombëtar, kanë erdhur për një kohë shumë të shkurt, jo se kanë pas pushimet, jo se kanë pas në i punë për të bëhë këtu, po ekstra kanë erdhur nga mërgimi. Unë kom taku shok nga mërgimi që kanë erdhur sot në mëngjes, edhe në mbrëmje do të kthehen prapë në Zvicër. Këta zgjedhje janë shumë të rëndësishme edhe janë shumë me një karakter domethënës, jo sikur zgjedhjet tjera. Duke pas parasysh se jemi në një fushat me 3 kandidat dalim, edhe bëj apel, edhe bëj thirrje të gjithëve të vënojnë gishtin te koka dhe të kenë kujdes. Të gjithë ata që kanë mundësi për ta dhënë votën, sot mos rrinë në shtëpi, po të dalin deri në ora 7 ta kryejnë obligimin e vet, duke u nis nga ajo se sa i kushton një mërgjimtar të vinë nga Amerika për ta dhënë një votë dikush tjetër këtu, pavarësisht bindjen politike, të dalin ta japin votën, se është shumë me rëndësi. Këta zgjedhje llogaritën edhe si një referendum. Po, votu. Dita e votimit është një ditë e veçantë për gjithë qytetarët e shqiptarët e Maqedonisë, edhe suksese, urime të gjithëve. Mërgjimtarët si në Gjova kanë erdhur 90%, kanë erdhur. Edhe fshatit juon, edhe për Prapadishkëm gju, për Haranjeli kanë erdhur shumë, për service Zajazi kanë erdhur boll. Kënaqësimi. Çdo kush që të fitoj, jem kandidat që t'ja hap dorën t'ja uroj njën tjetrit. Po Kërçova është një nostalgji edhe vazhdimisht edhe pse jemi jashtë me mend edhe shpirt jemi në Kërçova. Po, sigurisht. Edhe mbrojtje të çlirimtarëve edhe vazhdimisht për jetë e mot me ata jemi. Po sot kemi pas rast të takujem shumë mërgjimtarë, shumë kërçovarë, të larguar në diasporë që kanë ardhur në kas për votim edhe për ta shpreh vullnetin e vet për Kërçovën, për një qeverisje edhe për një vazhdimsi. Edhe u votum, edhe u çmallëm, u takuam me njerëzit, me shokët, me familjarët, me miqt. Kjo është si një festë e llogarisim ne. Besoj se është çdo 4 vjet ta llogarisim edhe si vend takim, si fe, si çmallje, shifëm me njëri tjetrin. Edhe është obligim, janë zgjedhje shumë me rëndësi. Изборният процес досега се одвива непречено, луѓето се гласаат според прописите, присутни се сите, немаме никакви проблеми. Па до сега околу 220 луѓе имаат гласање.